US it nearly pashosh. صلوات المدمرة دعوين في بيوت صديق محمد صلى الله عليه وسلم شوفوا تي بسنك فاميلي ستي تباستر لجت أتيرة شنديك أن أبطان ديك أن رومان تي ديرن ديك نزدين اندروارا ورسبكتوارا فاميليا أسيبي تندروار دريتوس أمتار داكتيريس شوشاتس أدوكاتيرة لازنيا të praneshëm, vëllezër dhe motra, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të flasësh për njeriu në mamë dhe figurën e ndryshme të Hoxh Jakub Asipit, para qëtë një ndejër të veçantë, për një kosisht edhe përgjësi e rëndë. Ndejër përshka këse të jebet mundësia të rëvendosësh një lidje specifike me të pas ka shumë vitesh, për me shpallosjes e kujtimeve të ngulitura thellë në qenjen tonë dhe reflektimit të tyre para njerëzve që të dëgjojnë. Ngjalljes një emocionit papërshkrueshëm dhe nostalgjie të pashterur që të transferojnë në një tjetër kohë, të kaluar tashmë një herë dhe në një tjetër situata të përjetuara dekada më parë. Përgjësia e barës për të folur për këtë figurë madhështore është për faktin se ekziston mundësia reale që të mos i dalësh hakut amanetit të ngarkuar, të mos arrish ta përmbledhësh gjithë kontributin e këtij veprimtari të madh e shumë dinamik. Zaten, kjo është e pamundur të bëhet brenda disa minutave, edhe sikur të kemi të njohur e regjistruar çdo fjalë a lëvizje të Hoxhës Jakub Asipi gjatë punës së tij të palodhshme disa dekadëshe, gjërë e gjatë trojeve tona etnike, bile edhe me larkë si kjo. Gjithsesi, në këtë binom të gjendjes emocionale dhe shpirtërore, me kënaqësi pranova ftesën e vëllezërve të mi nga Kumanova, drejtuesve të shoqatës edukative Vllaznia, që të jem njëri nga panelistët e simpozionit shkencor të organizuar me rastin e 10 vjetorit të ndarjes nga kjo botë e Hoxhës Jakub Asipit. Prezencën tonë këtu e kuptuam si një borxh moral ndaj familjes së respektuar Asipit, ndaj vëllezërve tanë për shoqatës edukative Vllaznia, dhe mbi të gjitha borxh të cilin nuk do të arrijm ta shlyem kurrë ndaj Hoxhës dhe vëllait tonë Mulla Jakub Asipi, për gjithë mundin që ai ka derdhur për 3 dekada të tëra në të mirën e kombit dhe fesë, për kontributin e tij të palodhshëm në drejtim të mbjelljes dhe avancimit të vlerave morale në shoqëri. Rizgjimi i rinisë ishte një nga objektivat e tij më madhor. Nga gjithë veprimtaria e tij e bujshme me popullin, ligjëratat dhe këshillat e panumërta, marrëdhënia e krijuar dhe raporti vendosur me shtresën e rinisë dhe një vend të veçantë në jetën dhe punën e tij. Ky raport me rinin ishte i mbështjellë me dashurinë e dyfishtë të rinisë Kashi Hoxh Jakub Asipit dhe anasjelltas me dashurinë e tij të madhe ndaj kësaj rinie. Në këtë kuptim, ishte vështirë të vlerësosh nëse takimeve reciproke të rastit apo të caktuara u gëzoheshin më shumë të rinjt apo Hoxha i nderuar. Ai kënaqej gjatë bisedave të ndejave me ta, u gëzohej sukseseve dhe arritjeve të tyre, i motivonte ata dhe u jepte kuraj për të synuar majat më të larta të suksesit, gjithmonë duke ndjekur rrugën e Zotit. Për ndryshe, edhe krimi i tij në vend lindje nga Leverkuseni i Gjermanisë në vitin 1919, ishte me një qëllim të vetëm, të kontribuojë në vendin e tij në misionin e shenjtë të thirrjes, gjallërimin e fesë dhe rizgjimin e rinisë. Mision ky të cilin e krau me shumë sukses, duke nisur fillimisht në mesin e familjarëve të vetë, për të vazhduar pastaj me banorët në rinin e fshatit të tij të lindjes, Stupçanit legjendar, të fshatrëve të tjera të Karadakut, qytetit të Kumanovës, duke u shtrir në vendbanimet dhe qytetet tjera të Maqedonisë dhe në të gjitha trojet shqiptare. Synimi i tij ishte një rini e arsimuar, një rini me taban të shëndosh fetar, një rini e qëndrueshme e gatshme për të përballur me sfidat dhe problemet, gjithmonë duke marrë si shembull të dërguarin e fundit të
të Zotit, shokët e tij, pejgamberët e tij dhe reformatorët e kësaj feje të lartë. Nëse duhet të bëjmë një bashkërëndim raporteve të Hoxhës Jakub Asipi me gjeneratat e reja, atëherë mund ta përmbledhim aty në dy mënyra kryesore. E para, përmes këshillave dhe porosive që ai la me fjalë, dhe e dyta, me angazhimin e tij konkret në drejtim të mbështetjes së aktiviteteve dhe projekteve të ndryshme rinore. Sa u përket fjalëve dhe këshillave të Hoxhës Jakub Asipi drejtuar rinis, ato kanë vazhduar parreshtur me vite e dekadës së ishte gjallë, duke zënë vend të rëndësishëm në mendjet dhe zemrat e atyre që i kanë dëgjuar. Sidhe duke shërbyer si një burim i shëndosh frymëzimi, motivimi dhe udhëzimi. Ligjëratat po e ka trajtuar çështjet dhe problemet rinore. Janë të shumta. Temat e diskutuar janë nga më të ndryshme, si për shembull vlera e rinisë në Islam, rinia dje sot dhe nesër, arsimimi i të rinjve, rinia dhe sporti, rinia dhe dituria, sistemi edukativ dhe rinia dhe shumë tajtesa tjera. Si kur u tha, kënaqësi e veçantë për të ishte pjesëmarrja në për tribuna dhe debate në shkolla e universitetet, mundësia për t'ju drejtuar për së afërmi nxënësve dhe studentëve. Dhe kjo, për shkak të respektit që ai kishte dhe dashurisë që ndjente ndaj kërkuesve të dijes dhe ndaj arsimimit të përgjithësi. Mesazhi që ai vazhdimisht përcillte deri te të rinjtë në kuptimin e shkollimit të tyre ishte: o ju djemtë të rinj, kur të shkoni nëpër fakultete, nëse jeni të interesuar seriozisht që të jeni armatura dhe boshti kurrizori popullit, nëse ju jeni me të vërtetë interesuar të jeni palca dhe truri i së nesërmes, ndihmohuni me namaz dhe durim. Për universitetit, shkoni në xhamin më të afërt, vendosni librat shkencor para këmbëve tuaja dhe falini namazin. Vetëm atëherë ju do të mund ta luani si duhet rolin e së nesërmes. Përndryshe pjesë e pandar ligjëratave të tij, ligjëratave që kishin të bëjnë me rinin, ishte thirrja për të arsimuar e shkolluar, për të lexuar në emër të Zotit, në shkenca të ndryshme natyrore dhe shoqërore, sepse, si që thoshte ai, fjala e Zotit ka ndryshuar pozitivisht historinë, kurse njerëzit e dijes mbesin të gjallë edhe pasi të mbesin. Disa nga këshillat e tij të arta, drejtuar rinisë të tjeshme, e që vlejnë me të njëjtën peshë edhe për rinin e sotme, të cilat besoj do të shërbejnë si ilaç i zemrës edhe për rinin e nesërme, janë edhe fjalët e tij si vjen. Rinia është sistemi nervor, kulmi dhe fara e popullit. Rinia është gjaku që lëviz në organizëm. Populli me rinit të prishur është bukë pa krip. Çdo sen të prishur në rregullon kripa, e po u prish kripa që ka duhet i hedhi masaj. Rinia është si kurse kripa. Rinia është brumi më i miri popullit. Brum të cilin një popull pret të gatuash ti, pa të cilin nuk jetohet. Apo të rinj e kanë barën universitetit dhe mësimit, barën e ndërtimit dhe zhvillimit, barën e demonstratave dhe luftës, barën e qëndresës dhe kalas, pra kësorinie duhet të jeni. Më te i thoshte, për ne fjallë rini është gozhda më e trash në murë, për ne fjallë rini është shtylla kryesore ndërtesës, për ne fjala rini është shpina më e fortë. O ju të rinj, thoshte ai, bëhuni të rreshtit të namazit 5 herë në ditë. Këtë rini e do Allahu, këtë rini e do pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe po ashtu, o ju të rinj, mos lejoni të mashtrojnë epshet e kësaj bote, sepse ju jeni armatura e ndërtesës së quajtur Islam. Nëse ju jeni të shtrembër, edhe ndërtesa e Islamit është e shtrembër. Sa i takon pjesës së dytë, angazhimit të tij praktik, kontribues drejt për drejt në jetën e rinisë, të gjithë e dimë se Hoxha është i ndërnjohur
sa e përket këti angazhimi konkret dhe praktik. Edhe atë, edhe në motivimin, edhe në edukimin, edhe në ngritjen e rinis në nivellet e kënaqshme. Ulla Jakupi njihni si mbështetës i aktiviteteve të ndryshme me të rinjt, humanitare, ushtarake, kulturore, sportive. Gjatë luftës së Kosovës, e pati një rol të madh në mobilizimin e rinis shqiptare të Kumanovës dhe fshatrave të kësaj ane, për mirë pritur, strehuar dhe ndihmuar vëllezër dhe motra tonë refugjat nga Kosova. I madh, i pakontestueshëm ishte kontributi i tij në luftën e vitit 2001 përmes vetëdijsimit të popullatës për nevojën e rezistencës të armatosur. Thirrjet e tij motivuese në xhami, drejtuar xhamatit në përgjithësi dhe rinis në veçanti, ishin njëra nga nxitjet kryesore për rreshtimin e rinis në kuadër të ushtrisë shërimtare kombëtare. O rini e dashur, ka ardhur koha që ta marrim fatin në duart tona dhe të arrijm lirinë e shumë pritur. Kjo është e kryefjala e mulla Jakup Asipit atë kohë. Përveç fjalëve, ai u vendos edhe praktikisht krah për krah me rininë, duke shërbyer kështu si një shembull i përkryer se si duhet të veprojë një udhëhec i mirëfillt shpirtëror në rrethana dhe situata të caktuara. Shumë kush e din që Hoxha ishte dashamir edhe i sportit. A ishte inicius dhe ndihmues në realizimin e galave të ndryshme rinore në rëmit të ndryshme sportiv. Kontribut ka dhënë edhe në themelimin e klubeve sportiv. A i shihe i shpesh në shoqërim me të rinjt edhe në për stadionet e futbolit. Ma dje, thonë njerëzit që kanë ndejtë më tepër me të, a i dhe vetë mere në sportit. E gjithë kjo në përputhje me pikpamjen që Hoxh Jakup Asipi kishte për sportin dhe rinin, e që kuptohet nga fjalia e tij, sporti është armatura e rinis, kurse rinia është armatura e popullit. Kur me një rast e pyetën si e komenton feja islam me sportin, Hoxh Jakup Asipi u përgjigj: sporti është pjesë e pandarë e fejës islame, përderisa nuk del nga rregullat e fesë. Sport do të afrim i shpirtrave të njerëzve, e sidomos rinis, për shkak se sporti është degë e moshave të reja. Kjo gjithanshmëri e tij dhe ky bashkëveprim me të rinj në pothuajse të gjitha fushat e jetës ishte një revolucion në vete. Hapi një faqe të re në misionin e thirrjes islame në trevat tona, duke paraqitur islamin si fejt të gjallë, e cila duhet të jetësohet gjithë fund, e jo vetëm brenda mure të gjamis. Kjo qasje pragmatike e ti, ishte njëra nga shkëndijat e para të zgjimit të popullit shqiptar në përgjithësi, besari nisë në veçanti, një nisë e fuqishme të gjallërimit të islamin në trevat tona. Hoxha Jakup Asipi dhe lidhja e nisë islamit. Në aspekt të kontributit të tij të drejtë për drejtë në organizimet rinore, vend të veçantë dhe padyshim, përvoja ime personale dhe e shokëve dhe bashkëveprimtarëve të mi në rrafsh kolektiv me Hoxhën e nderuar Jakup Asipin. Kur në vitin 1991, rinia e vendit tonë vendosi të themelojë lidhjen e rinisë islame, Hoxh Jakup Asipi ishte njëri nga motivuesit dhe mbështetësit tanë kryesor nga mesi hoxhallarëve të asaj kohe. Fjalët e tij frymëzuese dhe përvoja e ofruar në çdo situatë shërbyen si një pikë mbështetje jone e fuqishme në përballje me sfidat dhe problemet me të cilat atë botë ballafaqoheshin. Mulla Jakup Asipi ishte njëri nga ligjeruesit më të shpesh të tribunave dhe ligjeratave që organizonte lidhja e rinisë islame në përfshatrat dhe qytetet e Maqedonisë dhe më gjë, në përshtëpi e xhami, në salla sportive dhe objekte të ndryshme të adaptuara për këtë qëllim. Në këtë rrugëtim dhe mision fizik, Hoxh Jakup Asipi ishte i palodhshëm dhe plot elan në përpjekjen e vazhdueshme për të kontribuar ngritjes sonë kombëtare dhe fetare, arsimore dhe kulturore, rinëzimit të rinis dhe zhvillimit të saj në fazat e shëndosha. I tillë ndaj nesh, ai mbeti gjithmonë,
Edhe kur veprimtaria jon atëherë, si lidhje e misë islame, realizohi me lehtësi dhe pa asnjë pengesë. Por edhe atëherë kur ndryshuan rrethanat dhe kur ky asociacion rinohu përballë me pengesat e natyrave të ndryshme. Pavarësisht problemeve dhe me cilat u ballafaqua ai dhe akuzave që rënë mbi kurrizin e tij, si pasojë e pozicionimit të tij parimor në mbrojtje të aktiviteteve rinore, Hoxha Jakub Asipi nuk u zbraps dhe nuk u lëkon për asnjë çast, i bindur në qëllimin e mirë dhe kontributin pozitiv që ishte duke dhënë rinia e hershme islame në formë të organizuar institucionale. Dhe ky pozicionim i tij i drejtë dhe parimor e bënte të veçantë atëherë Hoxha Jakub Asipin, për dallim prej shumë hoxhallarëve dhe intelektualëve të tjerë, të cilëve për fat të keq u mungon të guximi dhe larpansia e tij. Dhe kjo është edhe një arsye më shumë se përse edhe sot e kësaj dite, plot 10 vjet pas largimit të tij nga kjo botë, ne e përkujtojmë atë me shumë respekt, dashuri dhe krenari. Hoxha Jakub Asipi nuk ishte frymëzues vetëm për rinin e kohës së tij, ai mbetet një frymëzues edhe për rinin e sotme. Fjallët dhe vepra e ti ishin margaritar i rral, ishin nëzitje dhe ullëzim për të rinjë atëherë dhe për të rinjë sot, për e më nuk është pranishëm fizikisht në mesin tonë, për mes mira derseve, ligjeratave, emisioneve që vazhdojnë të emetohën në media tona, të shpërndara në internet apo jetët sociale. Me një fjallë, Hoxha Jakub Asipi ishte dhe mbetet frymëzues për shumë të rinjë e të reja për të kërkuar të vërtetën dhe për të përmirësuar veten, se vetë i njohje se krijuës i fuqiplot dhe udhëzimit të tyre në rrugën e drejtë. Ai është njëri nga mësuesit më të mirë edhe për shumë të rinjë që nuk patën fatin të takojnë dhe ta njohin për së afërmi, të cilët nuk patën mundësinë ta shohin të gjallë me sytë e tyre. Të tillë janë sot shumë djemë të rinj dhe vajza të reja që veprojnë në rrugën e thirrjes islame. Të bashkuar brenda një numri të konsiderueshëm të organizatave jo qeveritare në të gjitha trojet tonë. Aktivistë të dalluar në shoqëri, kontribues të cilët janë motivuar mes tjerash nga fjalët e Hoxha Asipit dhe frymëzuar nga ligjëratat e tij. Në vend të përfundimit, është shumë e qartë që fjalët për Hoxha Jakub Asipin nuk përfundojnë lehtë, sepse kemi të bëjmë me një jetë të bushme dhe plot lëvizje e gjallërimi. Në të vërtet, çfarë do që të themi ne për të, nuk mjafton asë një pikë ujë në oqean. Me që tatë më lejoni të ndaj me ju të momentet të shkurta nga jetë e njëme personale, e që kanë bëjmë pas vdekjes së tij. Rasti i parë, disa ditë pasi ndroi jetë Hoxha Jakub Asipi, kisha një udhëtim jashtë vendit. Një familjar imi po më dërgonte në aeroportin e Shkupit. Kafmesi i rrugës, ai lëshoi në radion e veturës një ligjerat të Hoxha Jakub Asipit. Nuk e bë asnjë minutë plot. I kërkova bashkëtarit im që ta ndalë radion. Pak i habitur, por ai e kuptoj gjendjen tim emocional. Pastaj, në vetur, zotrej heshtja dhe në samborin në aeroport. Vërtet, nuk mund të ta përbaloj në ato qaste zërin e ti, kur e kujtova largimin e paradokoshëm nga kjo botë. Ta Allahu t'jemi dhe te kaj kthehemi, murmurita disa herë ndërvej. Dhe rasti i dytë është 10 vjet më vonë, gjithsesi vetëm para disa javëve, kur më rastisi të hipi në veturën e djaloshit të ri të lagjës ku jetoj. Nuk e refuzova dëshirën e tij për të ofruar detë zyra e punës. Nga radio e veturës dëgjova sërish zërin karakteristik të Hoxha Jakub Asipit. Kësaj radhe u ndjeva ndryshe. Ishte njëra nga ligjëratat e tij motivuese dhe edukuese, e gërshetuar dhe plot emocion dhe humor. Pas një rrugëtimi jo ashtë të gjatë,
mes dersit të hoxhës dhe bisedës tonë rreth ti, erdhi koha të zbresë nga vetura. Pasi e falënderova për veprën e mirë dhe për shëndeta, shokut ti mi thash, po të lë në një shoqëri të mirë, me këshillat e këtij burri të madh. Atëherë, në sytë e ti pash vazhdimin, përdesa pshërëtimën e shoqëroj me fjalet, ah, sikur ta kisha njohur nga afër, sikur ta kisha pasur mundësin një herë në jetë të takoj. Ti kënaqi sytë dhe shpirtin me prezencën e ti. Mirë po, nuk e pata këtë fatë. Nuk e takova kur, ndërsa ligjëratët e ti ma freskojnë shpirtin. Tha, ato i kam burim të udhëzimit dhe frymëzimit tim në dy vitet e fundit. Është hoxha i vetëm që e dëgjoj me kaq pasion dhe dashuri. E mendova në atë qast, po e them edhe tani, ishim të nderuar dhe me shumë fat që e kemi njohur për së afrëmi këtë njeri të madhë, që e kishim pjesë të jetëve tona, që pa të mundësin të mësojmë prej ti dhe të bashkëveprojmë me të në shumë aktivitete dhe projekte. Po e përmbylli këtë paraqitje timen me disa nga vlerësimet që kanë thënë për të njerëzit që kanë ndohur, që kanë njohur nga afër. Hoxhë Jakub Asipi ishte një patriot i madh, një lider shpirtëror i paarritshëm, yll i vërtet në qiellin e thirrësve islam, një predikues fetar që kishte tejkaluar kornizat e hoxhës klasik, duke qenë aktiv në të gjitha fushat e jetës, gjithandej po kërkon të nevoja. Sot, që po bëhen 10 vjet ka vdekja e tij, mërzia e dhimbja nuk janë paksuar as pak. Përkundrazi, me kalimin e kohës, gjithnjë më shumë po e kuptojmë se e madhe ishte humbja e tij, sa e zbrazët duket jeta jonë pa fjalët dhe këshillat e tij të det për deta. Allahu t'i pas pranuar fjalët dhe veprën Hoxhi dashur Jakub Asipi, të pas mëshiruar i madhi Zot, u takofshim në xhenetet e larta me pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij, me të gjithë njerëzit e mirë të këtij ummeti dhe të gjithë dashurit tanë. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.